Përshëndetje të gjithë, uroj të jeni mirë dhe të keni durim për ditë vështira që po kalojmë. Unë kam shumë për zemër dhe merrem çdo ditë me fëmijët tanë të dashur. Për fat të mirë, siç është edhe raportuar gjithë këto javë të pandemisë, fëmijët kanë një receptivitet shumë të ulët ndaj këtij virusi. Por nga ana tjetër, duke qenë se ata kanë një simptomatologji më të lehtë, ndoshta kjo përbën problem për ardhjën e tyre në spital dhe për diagnostikimin e tyre. Kështu që mendoj që si edhe për të rriturit, rregullat e përgjithshme që janë dhënë, vendai fëmijëve duhet ushtruar më shumë kujdes në mënyrë që t'i bindim ata për t'i zbatuar ato. Pra, e para është larja e duarve, me ujë të ngrohtë dhe sapun për 20 sekonda, duke e bërë ndoshta edhe në formë loje, me disa vargje të preferuara apo këngë të tyre. E dyta është duhen mësuar të prekin sa më pak fytyrën e tyre dhe fytyrën e motrave të vëllezërve. Po ashtu kur të shtin ose kolliten, gjithmonë duhet të kenë përpara fytyrës picetat e thata dhe menjëherë sapo ato i hedhin në koshin e plerave, sërish të lajnë duart. Duhet të theksoj që një pikë e rëndësishme përveç masave të higjienës së përgjithshme, është edhe një ushqyerje e shëndetshme e fëmijëve, duke konsistuar në shtimin e numrit të vakteve të frutave dhe zarzavateve të freskëta. Sigurisht është e preferueshme që vitaminat të merren në mënyrë natyrale, vitaminat që të merren nga frutat, por për fëmijët që janë problematik mund të merren dhe si suplemente të jashtme, qoftë vitamina C, qoftë vitamina D. Duke pasur parasysh që fëmijët qëndrojnë në shtëpi dhe nuk kanë atë lëvizshmërinë, aktivitetin e përditshëm, duhet nxitur që her pas herë të pinë ujë gjatë ditës, sepse vetvetiu etja bie dhe ata harrojnë të marrin lëngje. Po ashtu duhet të shmangen ushqimet me shumë sheqer, pasi mendohet që shtimi i sheqerit në dietë ul aktivitetin e sistemit tonë imunitar. Këto do të jepja si disa këshilla të përgjithshme në mënyrë që të ruajmë sa më mirë shëndetin fizik të fëmijëve. Por mendoj që është shumë e rëndësishme ndërruajtja e shëndetit mendor. Dhe për këtë do të këshilloja prindrit që të bënin një skedul orarësh, një grafik të përditshëm, duke ruajtur si oraret e ushqyerjeve, duke caktuar një kohë gjatë ditës për të marrë me lojra me aktivitete argëtuese, një orar leximi dhe po ashtu dhe orarin e shtrirjes në shtrat. Duhen në shmangur shikimi informacioneve negative dhe komenteve në lidhje me sëmundshmërinë e lartë apo rasteve fatale në sy të fëmijëve. Sigurisht duhet shpjeguar me fjalë të thjeshta për situatën që po kalojmë dhe duhen pyetur se çfarë ata kanë kuptuar nga kjo situatë. Dhe për të bërë një sigurim më të mirë dhe për të forcuar aktivitetin e përditshëm të fëmijëve, mendoj që një përndërim i shëndetshëm dhe normal është shumë i rëndësishëm. Pra, rregullat e familjes nuk duhen thyer, por joja është jo duhet respektuar dhe duhet që të gjitha kalojmë këtë situatë me sa më lehtësi.